Lalesh tonë shpresoj dhe besoj se marveshja mund të arrijë në armën e afërt. Ky mobilizim i faktorit ndërkombëtar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian është mesazhi më i mirë edhe për neve në Kosovë, se ne duhet të punojmë bashkarisht, duhet që ky ekip negociator të fillojë punën më një herë, të përgatitet edhe më mirë, të krijojë ekipet profesionale, të komunikojë me qytetarët që të kemi një proces korrekt, transparent, dhe me një përfshirje sa më të gjerë politike. Prandaj letra presidentit Trump është shpresë dhe besim për institucionet e vendit. Letra presidentit Trump është zëri i Amerikës, është mbështetja plot dhe unike e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Kosovën dhe rajonin. Prandaj, nëse dikush ka pasur hezitime deri tani për rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kjo tregon dhe dëshmon qartë me fakte se shebat janë të involvuar në proces të mbështetjes së plot për mundësinë e arritjes së marrëveshjes Kosovë-Serbi, kështu që liderët e Kosovës u mbetën që të punojnë me përgjegjësi më të lartë shtetërore dhe kombëtare për një marrëveshje të pranueshme dhe të implementueshme, ndërsa se përket opinionit tonë për letrën e presidentit Trump, nuk besoj se ka lider në Kosovë që i thotë jo asoj letrës.